Brazili ka raportuar një rekord të rriditor me mbi 2.280 vdekje nga COVID-19 ndërsa ka aprovuar vaksinën e AstraZeneca për përdorim në masë. Qeveria Federale e Vendit Latin ka deklaruar se ka arritur ndërko një marveshje për blerjen e 10 milion dozave ruse Sputnik V, ndërsa Ministria e Shëndecis ka shtuar se do të shqyrtoj prodhimin e vaksinave në fjalë në impjantet e Brazilit. Organizata botrore e shëndecis ka ngritur vazhdimisht zërin për përhapin e epidemis në Brazil, që është vendi dytë më i prekur në bot pas shteteve të bashkuarat e Amerikës, me thua e se 273.000 vdekje dhe 22.3 milion raste infektimi. Social... Në Brazil nevojitën masa shumë serioze që duen marë në bashkëpunim me komunitetin, si dhe mesajët të gjarta nga autoritetit përsa i takon situatës. Gjithashtu, kras masave të reja duhem përforcuar ato aktuale, me ndimën e sistemi shëndetsor dhe pjesmarin e popullësis. Ndërko, presidenti Amerikan Joe Biden dhe lider të alancës indopajsorit e njohur si Quad njoftuan të premten planin për zgjerimin e kapaciteteve prodhuese të vaksines kundër koronavirusit në Indi propozimi u njoftua gjatë një takimi virtual të liderve të Australis, Indis, Japonis dhe shteteve të bashkuara.